Thill kur i kisha humbur shpresat për një podcast me të, ai më tha: "Mira Kazhani, bëj disa pyetje dhe jam tako." Nuk po flas për një personazh të zakonshëm, por për një legjendë të jetës shqiptare, Robert Ndrenikën. I dashur Ndrenik, faleminderit që më the po, dhe para se sa të të pyes, unë dua t'ju falenderoj që ndruat mendje, ndoshta për një nga zotimet më kokforta të jetës tuaj, por të mos dhënë intervistë tjetër. Më shumë se sa merite imja, them se është e juaja. Njeriu e ka më të vështirë të ndryshoj mendjen e vet ndonjëherë. Tani ti më bërë komplimenta mua, po unë, me gjithse je shumë e bukur e dashur e mirë kështu, nuk po të bëj komplimenta. Tashi fillojmë. E nisim me fëmijërinë tuaj. Cili është kujtimi më i fortë që keni ju nga fëmijëria? Ndoshta diçka me nënën, me babain, me vllain, me një shok? Çfarë ju vjen ndërmend kur shkoni në fëmijëri? Një fëmijëri e qetë, i urtë, tashti me këta shokët u thash një histori. Na i thuaj edhe ne. Që më kam thënë, më shpinin prindrit të mbaja radhën për ushqime, se ishte me radhë atëherë, sistemi triskëtimit e tjera e tjera. Edhe radha ishte, unë isha i vogël, një 5-6 vjeç, po më shpinin, ke radha e burrave. Radha ishte një burr, një grua, pastaj vinte një familje dëshmori, një invalid, një hero i popullit, kupton? Kur vinte prapë radha ke burrit, të kalonte një orë. Dhe unë erdha në shtëpi dhe i thash babait: "O baba, ç'më ke bër?" Po të kishe rënë dhe ti dëshmor që të mirja shpejt ushqimet të radhi, thash. Çfarë tha babai? Më këputi një të sharë, që nuk thuhet këtu. Edhe unë diçka kuptova, mbylla gojën dhe nuk fola më. Duhet mbyllur goja ndonjëherë në jetë? Ua, duhet mbyllur. Gojën po e mbyllim edhe sot, jo. Çfarë keqe të vjen nga fjala? Po thon disa që gjuha hekur s'është, po hekur thyen. Me që ishim pak në fëmijëri, edhe dua të ri pak tek, edhe tek nëna juaj. Si e kujtoni nënën? Nënën shumë të mirë kujtoj. Ishte arsimtare. Kishte studiuar se kishte qenë jetime këtu, e kishin marrë diku në Athinë. Atje kishte studiuar, kishte bërë shkollë dhe erdhi këtu. Bile kur ka ardhur nuk e dinte gjuhën shqipe fare. Avash, avash, mësoj dhe gjuën, u bë dhe arsimtare, po jo e gjuës e gjeografisë. Në këtë mënyrë, prindit i kam pasur shumë të mirë, Natyrisht, babai një qikë më i rreptë. Si babalarë, në përgjithësi. Edhe rrien nuk ma mësuan dhe greqishtën që flisin bashkë, nuk ma mësuan se u kuptoja sekretet. Kur vinte babai, kuptoja që mama i thoshte ca greqisht, ca zullume të mijat. Edhe unë e ndjeja këtë gjë, edhe ai më thoshte mas pak: "Ke bërë këtë, ke bërë atë." Po e mësove vetë greqishten më vonë? Në pleqëri diçka, se mu desh këtë veja herë pas here në Greqi. Po, mësova sa për të blerë speca, sa për të blerë domate dhe gjërat të zakonshme. Origjina juaj është nga Vunoj? Origjina është Vunoj, por të ikur dhe nga Vunoj, të vajtur në Kurbet dhe mamaja dhe babaj, dhe vonë nga Kurbeti u këthyën erdhën në Tiranë, kur këtu u bë shteti monarkia e Zogut Kanardhe. Edhe bën edhe një shtëpi këtu, në të cilën unë kam lindur sot e 81 vjet më parë, edhe në maternitet nuk kam qenë, po këtu në këtë shtëpi dhe kam lindur edhe banoj edhe sot e kësaj ditë. Po në shkollë të mesme, në atë kohë nuk ka qenë nocioni adoleshent, si që themi sot. Po si keni qenë ju adoleshent, gjimnazist? Po, gjithmonë kam qenë një qikë më i vogël se tjerët, se duke qenë arsimtare mama,
më kishte futur pa jo 7 vjeç, më kishte futur më pak se 6 vjeç. Edhe vi dhe të mesmen e kam mbaruar në moshën 16 vjeçare. Dhe gjithmonë me dëshirën që të bëhesha aktor. Po kisha këtë dëshirë që i vogël. Shifja kështu në zënës shkolle që losin teatro në për shkolle, në për dhe unë desha të imitoja ata, edhe rash, si më thënë, në dashuri me këtë profesion. Shkoja në për shpia pioneri, në për palate kulture, kështu, paralelisht edhe me gjimnazin. Në gjimnaz kam qënë në zënës jo shumë i mirë, po jo dhe shumë i keqë. I kam kaluar të gjitha vitet, nuk kam mbetur në njerë provim për vjeshtë. Mm-hmm. Vetëm një gjë, kur mbarova gjimnazin, babai nuk e kishte qef këtë profesion që mora unë. Donte gjëra praktike. Inxhinierin donte shumë. Edhe bëri ç'bëri, kupton, me mundësi dhe në fillim e drejta e studimit më doli për inxhinieri mekanike. O zot. Vajta ca kohë atje, bëra ca gafa. Që mund t'i them në i herë tjetër. Edhe ika. Ika dhe prisja që të hape i shkolla e aktorve. U hapë shkolla e aktorve, vajta dhe është konkurs. Atje, por nuk fitova radhën e parë. Nuk fitua? Nuk fitua. Robert Ndrenika nuk e ka fituar konkursin për e parë. Edhe unë nuk kam fituar. Edhe një shpëtim Shëmidi i Elbasanit. Edhe një Fullum Kulla, që është dramaturgë, regjizor, edhe ai nuk ka fituar. Por nuk hoqët dorë nga Andra? Jo, nuk hoqëm dorë. Vitin tjetër që u bë konkursi, u futëm të tre biles, pa u njojtur me njëri tjetërin. Edhe vitin tjetër fituam dhe fati ishte që ishim në një kurs 4 vjetë, kupton, për aktor. Ju pëlqenin se ishit i pashëm, apo se kishtet e kju shumë talent në aktrim? Si me ndonë, si ka ndikuar paraqitja juaj? Jo, bile, radhën e parë më skartuan sepse isha paka shumë minoren në trupe, në edhe në atë bukurisë, si me thënë, isha i pa formuar. Edhe gjatë shkollës, pedagogët, si me thënë, më zbuluan këtë anën profesionale, anën e talentit. Cila ishte pika juaj e fortë, si pas pedagogët kohës? Kam pasur Luarasin edhe Spaj Voglin, ose Spaj Voglin dhe Luarasin. Njëri kishte studuar në Rusi, tjetri në Hungari, pedagog shumë të mirë, i ndrit shpirti atje ku janë. Kur e takove Poliksenin, dashurin tënde të jetës? Gjatë kohës kur ishe student? Student, po. Ku u takua për herë të parë? Po ja këtu në Tiranë, edhe ajo ishte, kishte bërë dhe ajo liceun artistik, edhe ishte mirë, po unë nga eksperienca e familjes time, edhe nga eksperienca se shifja aktor burre grua në një punë, që në fillim mbase ishim, por pastaj kishte dhe sherrë e konflikte, dhe nga eksperienca që mamën e kisha arsimtare, si me thonë, ndëroj se ishte me letë puna edhe atëherë, dhe ndëroj degën Polikseni dhe u bë arsimtare për gjuhë letërsi. E bëri për ju këtë sakrificë, ja kërkuat ju, apo e bëri vetë se e ndjeu për dashurin të uaj? Po, ashtu, të dyja mund të thuash, edhe njëra dhe tjetër. Por nuk i doli keq edhe si arsimtare, për arsye se bëri dy vajza, u bë një familjare e mirë, kurse teatri ka qenë i vështirë, jo vetëm për atë, po ka qenë i vështirë për turnera, për familjarët ka qenë i vështirë. Edhe për burrat, po thoni, ka qenë i vështirë. Po edhe për burrat. Sepse duhet ikje nga shtëpia. Po si s'duhet ikje nga shtëpia. Një shembull është ky ndjeri Sandor Prosi, që thoshte se nuk na
nuk na dilte dieta. Edhe thoshe, more, s'dua dietë, mbajni juve dietën, mua më jepni vetëm për të ngrënë, më jepni dy paqeta partizani, edhe dy kafe, edhe s'dua dietë, sepse puna ishte që të mos merrnim nga rroga, se rroga duhej për në shtëpi, për familje. Keni shkuar shumë mirë me Poliksenin, kam? Po, mirë, relativisht mirë. Pse thua relativisht mirë? Po, sepse s'ka burrë edhe grua që të shkojnë kaq mirë sa që thua ti. Nuk besoj të ketë. Bëjnë që bëjnë, vitin e parë mundet, po nga viti dytë se mrapa fillojnë dhe sharje dhe ofendimet, që s'mund të thua në këtu. Jo, nuk do t'i themi. Po, më pëlqen sinceriteti ju. Po, e din gratë e aktorëve se që kanë hequr. E di dhe Polikseni? Po dhe ajo e di atje ku është. Ka qenë gjelozë Polikseni? I linit vetes ju për gjelozi? Edhe mund këtë qenë, edhe mund këtë qenë. I rrethuar me vëmendje grash, Robert Ndrenika? Si reagoje, ta përkthejtë se ndron kjo? Më duket se tani në pleqeri, ja kam vënë re që ti ke filluar të më... Po, unë po flirtoj pa. Ju jeni baba i dy vajzave, po, jeni rrethuar me gra në fakt, në shtëpin tuaj. Po, kështu kam qenë. Njëra, Elena jeton në Gjermani. Gjermani, po. Ndërsa Diana në Tiranë, kanë emra të bukur që të dyja. U dhëton shpesh për tek Elena në Gjermani, ke shkuar të jo, takosh? Jo, tani kam 2-3 vjetë që nuk uftoj, nuk iki nga Tirana më. Asë në Korfuz nuk vete. Asë në Korfuz, Korfuzi ka qenë destinacioni bukur për ty, ke kujtime të mirë? Po se kemi në copë shtëpi, në copë banes aty. Ku shkonit në Gjermani, që si të dukej jetë atje? Ditët e para, mirë, po pasaj mërzite, shumë. Më kujtoj vetëm hajnja që kishtë Gjermania prallë dimëri, thërë. Edhe nuk ishte në i prallë kushe disa qëfar në dimër. Kur u takuam bashk, më the një shpreje në greqisht, që krahasoj e Shqiprin me Gjermanin, dhe kur të pyeta nëse të përqente atje, më the diçka që kishte, ishte e nënës, nuk e di nëse mund marri sjellër, se më ka pëlqyer shumë. A, të thash atë që ja them. Edhe në greqisht, e dua të shqip. E, spiti spitaqi palo kalivaqi. Do me thënë shtëpi, shtëpiza ime, sa do e vogël, po qoftë edhe kasolle e keqe, po shtëpia ime. Është Shqipëria. Qëpa raporti ke me Tiranën? Raportin më të mirë, sidomos me këtë vëndin këtu që janë ka lullzuar dhe blirit është, më pëlqenë më shumë se... Po, edhe intervjistën tonë e vendosa kushti ju t'ishte që t'a bëjmë në kafen tënde të preferuar që ishte, është një kafe normale, në fakt, po, normale, lagje? Po e mira ishte t'a kishim bërë atje për jashtë. Tek bliri do doja dhe unë, po ka shumë zhurë. Ka edhe njerës. Edhe njerës. E mirë është që ne po flasim dhe po bëjmë bash një bisedë. E di, i dashur Ndrenik, për këtë intervjistë më ka ndihmuar shumë, ka bashkëpunuar shumë me mua mbesa juaj, Ana Maria. Po. Ishte e rëndësishme për të që ju të jepnit një rëfim. Madje më tha sa më modern, si që është gjyshi në të vërtet. Autoironik, modern edhe jashtëzakonshëm. Ajo tha që ju do më shumë edhe se vetë prindrit e saj. Pse më ndonë që ke këtë raport kaq veçant me mbesën? Jo, ma ajo është pak sa e përkëdhelur, po mua më ka bërë qefin, sepse është ajo... Nuk e prisja të më dilje ka që i miri. Është doktoreshe mirë. Doktoreshe mirë. Ka sukses në profesion. Edhe Ana në shkollë fillore filloj me anglisht. Nga italishtja nuk dinte fare. Dinte vetëm këto kartoni animati, këto filmat me. Dhe arriti të vej në shkollë për mjekësi në italisht. Këtu ajo zonja e këshillit mirë dhe arriti të mbaroj studimet për mjeke në gjuhën italiane, kështu që... Jeni krenar për Ana Maria. Po, s'ka mundësi tjetër, kupton që ta duhet ta vlerësoj për këtë. Qëfar i këshillon Ana Marias? Të punoj shumë apo ta jetoj jetën shumë? Të dyja. Të dyja. Jo jetë. Të jetoj qëllim në vetë vete. Pra nëjë të dyja paralelë. Qëfar uron për të?
shëndet në radhë të parë, se me çështje shëndeti kemi ca telashe kështu. I kemi të gjithë në çdo shtëpi. Shëndet në radhë të parë. Edhe them që shëndeti është pasuri. Në 81 vjet eksperiencë me jetën, çfarë ke mësuar? Përveç se shëndeti është shumë e rëndësishëm. Çfarë të bën të jesh një njeri në harmoni me veten tënde? Të bën suksesi, të bën familja e lumtur, të bën një mendje e fortë e shëndetshme, ose dhe tjera që mos po i përmend tani. Nuk di si të përgjigjem, po di që jam nga ata që e falenderoj Zotin edhe jetën për kaq sa kam arritur. E ndjeni veten me fat, Ndrenik? Deri diku e ndjej veten me fat. Ke një dëshirë apo një peng? Që s'është plotësuar? Asnjë merak. Po, ç'të them, të isha milioner, edhe po të isha milioner, do falja majtas djathës, që desha të gjitha. Kam qenë paka shumë, edhe më kritikon njëra nga këto vajzat, je minimalist, më thot. Nuk kam qenë shumë... Jetu pas paras. Po, edhe pas pasuris. Më pëlqen dhe një frazë që thoshte një burri vjetër që para as kam, as më mbarohen. Ky jeni ju. Po, kështu jam edhe unë. Do të flasim pak për filmat tuaj. Po. Keni filmat, të gjitha rolet janë të jashtëzakonshme. Unë të them të drejtën, jo, si gjithë shqiptarët, jam rritur me rolet tuaja dhe nuk e bëj dallimin shumë nga Robert Drenika me rolet. A keni ju një rol të preferuar që thoni që ju ngjan ose e keni gjetur veten në mënyrë specifike? E para njerë më vjen keq shumë për teatrin, sepse puna ime më e madhe ka qenë në teatr, e cila ka humbur e gjithë. Për shumë, filmin unë pe kam, si me thënë, një të pestën e punës që kam bërë në teatr. Por, filmi pas kish pasur këtë të mirë që mbetet, edhe më njef mira, më njef tjetë, më njef mbesa. Kurse puna ime e madhe ka qenë teatr. E atë s'ma di kërkush. Vetëm në një shfaqje që është filmuar në televizion, po dhe ajo ose është filmuar keq, këpëton, ose kurse shumë shfaqje të tjera teatrore, mua edhe kolegëve të mi ju kanë humbur. E shikoj sa mirë kam bërë që kam insistuar për këtë intervistë jetë bashk, sepse thash, rolet janë aty, ndosim me teatrin, është shumë bukur kur lë diçka të filmuar dhe njerëzit shohin dhe brezat të shohin. Kjo ishte edhe një dëshirë Ana Marias, që brezat e rinj ta shohin gjyshin e saj edhe pas 30 vjetësh dhe pas 50 vjetësh. Janë të rëndësishme gjërat që i lëm në film të regjistruara. Në karrierën tuaj kinematografike, ka një moment që jo shumë e din, ndoshta njerëz të kohës tuaj, të vështirë në jetën tuaj. Në filmin Fije që priten, në fund të filmit, për shkak të një vllai tuaj që është arratisur, ju jeni përjashtuar nga filmi me urdhër. Po. Si e kujton këtë moment jetës tënde? Ai ka qenë në një budallëk sot e kësaj dite i administratës sa kush ishte ajo. Gjatë xhirimit të filmit ishin edhe dy nënpunës të Ministrisë së Brendshme se skenari ishte për Ministrinë e Brendshme. Dhe vjen një hierark i Ministrisë së Brendshme kur mbaron filmi e thotë ky të hiqet, një arbitraritet shumë. Për më tepër, kur u morë këtë veprim, i thash atyre që asistonin gjatë xhirimit të filmit që ishin, mor ju e dinit që unë e kisha këtë vllan të arratisë, po e dinim, po pse më morët në film, po isha aktor i teatrit edhe me të drejtë më morën në film. Kanë bërë shumë mirë që të kanë marrë. Edhe... Kanë bërë keq që të kanë larguar. Atëherë më thanë ata, më thanë, po mirë bëj një letër, e bëra një letër të madhi të Ministrisë së Brendshme. Edhe më thirë njëri, kupton, holtësira këto, më thirë njëri e më tha, kam urdhër nga i madhi, tha që
se pata dhe, në basheqës ti të roli nga filmi, pata dhe të lashe me këta teatrit, në shok të organizatës bazë partijës, që ishin lere mose nga se qishin, qoftë për neve, qoftë edhe për njeri tjetërin. Organizata bazë partijës. E mora vesh që u bën gati të më ishtin nga Tirana prapë, të më qonin diku. Internim? Jo, internim, po të shvini në i vatër kulture, në Gramsha, në Librazhda, të më njanonin, si me thënë. Edhe ai i madhi i Ministrisë Vendshme kishte dhënë urdhër që i thoni atij të vazhdoi punën që i thash po ku e din këta të teatrit, ne do njoftojmë atje ku duhet. Me sa duket kanë njoftuar në komitet partisë edhe që atë ditë nuk më nganë më. Pas këtij momenti ka një informacion, është fakt në fakt që Enver Hoxha ju ka dekoruar. Kjo është një qikë më vonë. Êshtë pak më vonë. Se me këtë fije që pritën nuk u plagosa, si me thënë, nuk u plagosa vetëm unë. U hapë, do me thënë, erdi si direktiv që këta aktorë që kanë një të ashtu quajtur njollë, po quajtur në biografi, të mos u jepen role pozitive, të u jepen vetëm role negative, e tjera, e tjera. Edhe këto ishin budallëqe, se filluan aktorët të vrapojnë të marrin vetëm role pozitive. Role pozitive ishin sekretarët e partisë. Ato nga nëjerë, jo nga nëjerë, për shpesherë ishin negativet ishin më simpatike. Në këtë kuptim më kanë bërë dhe nderë, kuptom, pa dashjen e tyre. Edhe ajo që më theja, që më pyte për shokun Enver, ka qenë ke filmi koncert në vitin 36. Ai si duket e pa atë film, i cili film edhe sot e kësaj dite them që më falni për mungesën e modestisë, që them që është nga filmat më të mirë shqiptar. Edhe Enver Hoxha e pëlqeu filmin dhe veçanërisht rolin. Sepse kam bërë shumë pyetje me veten time. Dhe kam arritur dhe në përfundime të tilla që, si me thënë, komportimi im në film, pamja, i ngjante dhe jetës së ti, për shumë, e kam bërë në re, në fotografira, në kone e zogut ashtu ishte, i kreur ashtu, mbante dhe bastun, si që mbajmë ne ke filmi koncert 36. Po, të mbaj e bastun i ri në ato kohëra ishte e modës. Vëdhën? Si që është sot këj blue jeans ja po këto, bastun i ka qenë e modës. Ose miqësia që ka pasur në jetë me Tefta Tashko Koçon, vëdhën? Dhe filmi është i kushtohet edhe Tefta Tashko. Ndoshta kjo gjë, edhe pyeti si duket, po i thanë që këj ka një vëlla të arratosur. Arratosur? Po, pra, se kështu thoshte njëra, arratosur. Nuk thoshte arratisur. Edhe tha të shprejen atje, kuptoni apo jo, që nuk e bëjnë artist të merituar, se pas ka një vëlla të arratosur. Po, na u prish gjiza neve nga vëllaja ti, tha, aji është familje e mirë, etjera, etjera. Familje e mirë, familje e qetë isha, nuk kisha në një... Ishtë të thash, nuk isha as partizan, as dëshmor. E kuptova, e kuptova. Po mendoja tani, Andrenik, që në çdo diktatur egzistojnë shtigje të gjelë për ta. Nëse dikush të simpatizon, apo gjenë diçka, ti mund t'ja hedhësh. Dhe falë talentit në këtë rast. Ju ka shpëtuar talenti juaj, mendoj. Edhe rastësi, edhe fatë. Edhe rastësia. Me që jemi të fati. Fatin e bën njeriu vetë, apo... Disa gjëra nuk varen nga njeriu. Jo, nuk varen të gjitha nga njeriu. Sado mundohet njeriu, kupton, të luftojë me fatin, nga ndonjëherë është nuk varet nga njeriu. Dua shumë ta kuptoj çpatët ju që u përfshit në politikë në vitet 90 dhe u bë deputet. Po më ta thënë moj Mira Kazhami që erdhën më lutën të bëhem deputet. E besoj. E në fillim thashë, pastaj
Jo, ky, jo, ai, jo, gruaja, jo, shoku, bëu, bëu, edhe kështu, u bërë. Edhe Polikseni ta bëu, deputet. Po, po. Pse mendon të që duhet bëheshe deputet? A, se dinim në atë kohë, mundia që deputetet e shokut e nverë nuk kishin në një... Jetë më të mirë. Po, paka shumë, kishim aktorë që ishin deputetë. Jo, në atë kohë, në fakt, ka patur njerëz të jashtëzakonshëm parlament, duke i parlamenti... Po, po. Më bënin përshtypje të sa gjëra, por nuk isha antar i Partisë Demokratike. Nuk u bët, asë njerë? Asë një ditë, asë një orë. Vile, më thoshin, pse nuk bëja antar i... Kam alergji nga fjala parti, thosha. Edhe këtë përgjigje jetë. Nuk përveç ligjit të kinemasën, nuk u mora fare që deputeti në radhë parë është ligjvënës. Nuk u mora shumë, se kishte shumë ligjvënësa më të mirë se unë në rreth rrotull, sidomos për çështjet ekonomike që kishin rëndësi për momentin e kështu. Por edhe është një kontribut shumë të madh në zonën time elektorale. Ku ishte? Fal në fshatrat e Elbasanit. Se Elbasani më kërkoi, se më njinte me që kisha punuar dikur atje. Dhe është një kontribut që edhe sot e kësaj dite kujtohem për mirë atje. Nga që kisha njohje në Tiranë, edhe vinë dhe jo spitali, jo ambulanca, jo kështu, dhe është një kontribut shumë të... Pse hoqët dorë? Çfarë patë politika që nuk patë vetë të ardhmen tuaj aty? Jo, nuk hoqët dorë me... Po, që edhe një... Do të ta them dhe të shke? Po. Po, ja po ta them. Mbaroj... Ajo 4 vjeçari i pari deputetit, më vjen Aleksandr Meksi e më thotë, ishte kryeministër, zona të kërkon të vazhdosh, dhe do jesh prap deputet. Edhe ishte vërtet, kjo dhe unë, si me thënë, u vura në pozitë që do jem prap deputet. Kur marrë vesh në momentin e fundit, më kishin hequr. Faktu bëra keq, jo se kisha noj mund, edhe shqyrë që nuk u bëra, se aji parlament vetëm një vit ndodhen ato 4 urat që ndodhen, këmdojnë vetëm një vit jetoj aji parlament, edhe davdi zotit që nuk u bëra, më vonë. Ka qënë fatë juaj. Por marrë vesh që nga ata të Elbasanit, nga njërë serios, që një i math i PD-s, tu, kishtën, atë do bëni prap deputet që s'ka ardhur të kërkoj falje ke Partia Demokratike që ka lozur qazi muletin. Do me thënë, unë duhet të vija, t'i thosha Partisë Demokratike, më falni që kam lozur qazi muletin. Në një kohë që unë qazi muletin e kisha lozur, interpretu për mbijetes, se nuk më pranoni në Tiranë. Unë kam hyrë në prova, gjatë provave i kam kërkuar njësë pas për romanit, më jep një provë, i thash, edhe u futa në provë dhe mbeta. Shtu e kam marrë qazi muletin, prefektin e famshëm. Dhe unë u dashka të kërkoja falje që kisha duhe, PD-s që kisha duhe. Në një kohë që atje në PD, kishtë nga ata që kishin qënë dhe sekretar partije dhe qënësore tjera e tjera, se në PD, kishe loj njërës, kishe dhe nga ata që kishim bërë 25 vjetë vërkë, edhe të partijës punës kishe atje. Në atë kohë jam bërë keqë, me thëmë të vërtetë. Por keni komunikuar me sa di unë nga informacionit që kam lexuar me familjen Qazi Muletit? Më pyetën në një intervjisë si që po bëni dhe ju sot, më thanë si është kjo punë, paka shumë, edhe thashë, po tjetë për të kërkuar falje, unë i kërkoj falje familjes, kurse me personin prefekt apo qazi mullet, asë kam të bëj, asë e njo, asë me. Me gjitha ata i ka qënë një rol. Ajo që më bëri përshtypje dhe më ngeli mëndja është se thatë e kam bërë në një moment për mbjetes. Të gjithë bëjmë një kompromis për të arritur diku. Na duhet të sakrifikojmë në jetë nga vetja. Futa këmbët në Tiranë. Si e kalon ditën sot?
Robert Ndrenika. Qohet në mëngjes, në çfarë ore dhe vjen te kjo kafja ku jemi sot për podcast? Nuk kam shumë aktive, duhet ta kem më aktive, sidomos në lëvizjet fizike. Edhe deri diku jam I dembelosur, që nuk është mirë. Mundohem të mos ha shumë. Me keqardhje po ka filluar të më pëlqej krevati, është gjë e keqe shumë. Mua më duk nga kafja që të pëlqente shumë dhe telefoni. Më duket si kur kalon kohë në telefon, lexon portalet. Po, I lexoj. Po televizion she? She televizion? Shoh. Po çfarë programe është të bëjmë për shpirtja? Politik, më tepër lajme. Shoh dhe filma, dokumentarë dua shumë. Qop dokumentar shkencor, edhe sidomos të shkencorët më kanë bërë që të mos besoj në prifte në hoxh, në kishën xhami, po në perëndi të besoj. Sepse nga që I shoh këto shkencorët edhe them që është një gjë. Që se shpjegojmë do. Njëherë kam konfliktuar me një profesor të marksizmit në fakultet kur isha, se na bënte materializmin, marksizmin e Marxit, si me thënë ta Engels, na bënte dhe filozofinë idealiste, reakcionare, dhe një filozof nga këta reakcionarët e ashtu quajtur, a Kant, a kush, kishtë thënë që njeriu në këtë botë është njësoj si një qem në bibliotekë. Dhe unë I thash, po ka të drejtë, si mor ka të drejtë, tha, marksizmi thot që kështu e tjera e tjera, dhe, pse mos të pëlqeu ty? Si në rol mu duke tani. Edhe, unë edhe sot e kësaj dite, them, që njeriu në këtë jetë është I barazgjeshëm me një qen, me një në bibliotekë. Nuk mundet njeriu t'i kuptojë të gjitha, këtë gjithësi që është pa fund. E të thot ai që ky fenomen është miliona vjet dritë. Në një kohë që drita ka 300.000 km në sekund. Pra është e pa mundur të mos ketë një regulator. Por priftin, hoxhën, si edhe sekretarin e partisë, nuk I besoj. Po Facebook-un e beson? Kur I aktiv her pas herë? Të vërtetën e besoj. E dalon? E daloj, mundohem ta daloj, po them që e daloj. Komentet negative diskutohen shumë dhe po, edhe ju, si Robert Ndrenika, që ju duan të gjithë shqiptarët... Po pa dash e kam hyrë dhe në Facebook, me ti, nuk... Në fillim nuk e kuptoja fare. Po si hyrë? Po pa dash, po ja dhe kjo çështje e teatrit. Atë bëhet atje ku ishte, atë bëhet bëhet atje, që u bë me keqardhje, që u bë PD, PS, edhe teatri, kupton dhe e bori djallë. Çfarë ju bëri të ndryshonit mendje, sepse jo, dikur... Nuk kam ndryshuar mendje, këtu desha të dalë, dole ti më përpara. Nuk kam ndryshuar mendje, kam qenë që teatrin, ju a kam thënë që në fillimet e tyre në Institut të Arteve, teatrin duhet ta bëj shteti me parat e veta. Jo, as PPP-ja, as X-ja, as Y-ja. Teatri është një insojt me një spital, me një shkollë, me një... Dhe teritori teatrit nuk duhet të preket as një centimetr përveç teatrit. Për këtë kam qenë. E ka për detyrë një shtet të bëj teatrin e vetë. A jeni mërzitur me komentet dhe sulmet nda jush? Shkrimet, artikujt? Jam mërzitur edhe, edhe sua kam varu shumë. Me thënë drejtën. Ju kam parë që Ana Maria ju nxjerr shpesh në TikTok. Ju e dini çfarë është TikToku? E, kohët e fundit kam mësuar se e di, sepse edhe në TikTok ndonjëherë shoh ca gjëra me vlerë, prandaj. Ka raste që. E ke në celular TikTokun? Besoj se e kam, po di. E ke me emrin tënd apo është? Jo. Nuk e di të kem vënë emrin tim në TikTok, nuk e di. Po që më dërgojnë TikTok e sa të duash, më dërgojnë. Të pëlqen? Interneti? Kjo koha internetit, si të duket? Të pëlqen, Robert? Po, se kaloj një pjesë të mirë të kohës time me këtë kështu. Është mik. Mund të them që nuk më pëlqen.
Po të kishit qënë i ri në kohën e internetit, si mendon se do kishit qënë jeta e Robert Ndrenikës? Jo, mu mendoj të ashtë si ja kemi bërë pa telefona. Si ja kemi bërë? Po si ja kemi bërë? Si mendon? E diti që shkonim në postë, vinte lajmë thirrja nga Gjirokastra, që të fliste i me shoqe me familjen, edhe rrinim në postë, prisim radhen, edhe do prisim kur thoshte Polikseni me Gjirokastrën kabina 7. Edhe do shkonim te gabina, alo, alo, nuk të gjojë, si jemi, mor mirë, jemi. Kurse të ashti është një çudi kjo, me thëndë vërtet. Edhe falë atyre satelitve, atyre gjëra që kanë edhe. Falë gjithmonë imperializmit Amerikanë edhe. Nëse do kishit... Gjandarit ndërkomtarë. Që për mua është shumë mirë që ekziston ky gjandarit ndërkomtarë. Ju e doni Amerikën shumë. Po, gjandari ndërkombëtar e dua, se pa të, anashin e urrej. Anashia është e tmeshme. Atëherë, disa pyetje shumë, shkurt. Çfarë është i pari që Robert Ndrenika vlerëson më shumë tek një njeri? Mirënjohja dhe mos mirënjohja. Kur ekziston mirënjohja, më pëlqen shumë. Mos mirënjohja, them, është gjëja më e keqe që mund. Ushqimi juaj i preferuar? Këto kohët e fundit është sallata jeshile, me limon, pa krip, edhe me një qik vaj u liri. Ke dieta e Robert Ndrenikës. Ske turp. Mish kam kohë që nuk kam vënë në gojë. Në i qik gjokës pulle edhe mundet, në i në qike, herë pas herë. Peshk një herë në javë. Gatuani vetë? Keni dikë që kujdeset për ju? Jo, këtu rrotull ka disa gjelltore, menca, si mund të shu. Restorante? Jo, restorante, po janë shumë të mira që bëjnë gjell shtëpije. Po e marrë atë gjellën atje, nuk e ha atje, e marrë në shtëpi, e hapë, e ha atje ku është. E mbaroj, e palos, e edhe në plera, kështu që dhe pjata nuk bëj pis. I kujdeshëm, i mësuat vonë, pa Poliksenin të bënit këtë, kur gruaja juaj e ndjerë? Jo, jo. Po, po, gjatë kohë s'kishte smura jo, edhe gatuaj ta me thënë drejtë. Se në atë kohë s'kishte nga këto... I keni shërbyer asaj shumë? Po, deri diku nuk mund të ankohet atje ku është. Sa bugje, ta. Kënga e preferuar? Shqiptare? Si të duash? Këto italianet më pëlqenin shumë në fillim, sidomos këto Sanremot e para, 58. Po, Modugno, sidomos. Dikur më pëlqen ajo Burri me frak, e Gjumta mezanote, në qofë se e dini. Se ishte këngë edhe dramatike. Çelentanua më ka pas pëlqyer dhe më pëlqen, po jo kur e tepron me ato, jo me atë, po për shumë më pëlqen ajo djaloshi Via Gluk, që është ajo, që ka një evokim të... Të familjisë të vetë. Të tila gjëra më pëlqen, zakonisht edhe balkanike, greket, më pëlqenë. E dëgjoj në shtëpi muzikën? Po e dëgjoj, më dëgjoj, po më dëgjoj me këtë. Kur qohesh në mëngjes, vendos muzikë? Po, vendosin, që i vë një muzikë. Po, hava shore. Qëfar këshile do t'u jepte Robert Ndrenika të rinjë dhe shqiptarë? Të luftojnë me jetën, të përpishen, gjithonë. Mos të bjen disfatizm, sidomos nuk më pëlqenë këto të ashtu quajturat së mundje, të soqë me këto që quenë, si quenë këto të angthe. Depresionit. Depresionit. Qegullimet angthe dhe depresionit. Atë të luftojnë, të japin forca vetës. Se po bëhet së mundi, dikur thoshin që është suedezve, norvegjezve, po do të që në ka ardhur këtu të shë. Gjithmonë njësia e masës ka rëndësi. Masa. Në çdo vend. Në çdo vend. Mos e të projë gjithmonë,
qoftë për mire, qoftë për keqe, qoftë, si me thënë, masa gjithë. Çfarë ju uron shqiptarëve? Ç'të themo mirë atë shi. Fjalë patriotike nuk di shumë. Ai Faji Konica ka qenë qerrata i madh, që thotë e keqja shqiptarëve vjen nga vetë shqiptarët. Më duket se ka pasur të drejtë.